Përcaktimi i datës së zgjedhjeve lokale në kulmin e sezonit turistik ishte një betejë e humbur për mazhorancën socialiste. Në këtë kushte, ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi ka vetëm një thirrje. Luftuam shumë që ta kishim fillim qershorit, u vendos 30 qershor, të mos ndikoj në sezonin turistik. Janë me mira familje, individ, njerëz thjesht, zakonshëm, që ka nevojë që këto rregulla të vendosen që tani, që të kemi mundësinë që të shkojmë në një sezon turistik të mirë menaxhuar. Situata e tensionuar politike që ka përfshir vendin ka detyruar ministrin e Mjedisit dhe Turizmit që gjatë fjalës së tij në mbledhjen e Këshillit Konsultativ të Qeverisjes Qendrore dhe asaj vendore t'i drejtohet disa herë kryetarëve të bashkive pa dallim ngjyrash partiake. Dhe nuk do duhet ndodhi që gara elektorale na prishë sezonin turistik. Nuk duhet ndodhi që ndarja e ideve partiake na dëmtoj në një burim shumë madhe ekonomik që ne kemi për njerëzit e thjeshtë dhe njerëzit zakonshëm të këtij vendi. Brenda 31 marsit, bashkitë duhet të vendosin përfundimisht se kujt do t'ja japin administrim stacionet e plazheve. Në qoftë se deri në 31 mars nuk marrin dot vendim se kujt do t'ja japin stacionet e plazhit, mbas 31 marsit me vendim Këshillit Ministrave, plazhet i kaloj publikut. Vendimi që shumë shpejt pritet të kalojë në qeveri, parashikon që 20% e plazheve të jenë publik dhe 80% privat. Pushteti vendor do të lidh kontratë me subjektin privat për një periudhë 5 vjeçare dhe jo më për një vit. Ndërkohë që administratori privat do të mbajë përgjegjësi për kushtet higjeno-sanitare dhe ato të sigurisë. Gjithashtu, ka detyrimin që të ngrejë një kull vrojtime çdo 80 metra vilinare bregdetare.